Mătei, a Ivion Rjedhën duke përshkruar zonën e banuar të Fort Romano. Qendra Durrësi Aktiv ka zgjedhur ditën ndërkombëtare të aktivizmit për t'i prezantuar qytetarëve dursak videon e parë me karakter gazetaresk të titulluar Kanalet e ujrave të zeza, vatur sëmundjesh dhe ndotës së mjedisit, i realizuar në kuadër të projektit Qytetarët e Durrësit, aktor dhe faktor në vendimarrjen lokale, i cili mbështetet nga Lëviz Albania. Projektimi është realizuar në sheshin qendror të qytetit, Liria. Producenti i videos së parë me karakter gazetaresk Keri Emiri shprehet se derdhja ujrave të zeza në kanalet bujqësore të zonave të Shkozetit, Ishkonetës dhe Porto Romanos është një problem rreth 30 vjeçar për këta banor, që është edhe në fokus të këtij prezantimi që do të pasohet edhe nga dy video të tjera. Unë kam qenë producenti i këtyre dokumentarëve dhe ne kemi bërë një holumtim, po themi, gazetaresk në zonën e Shkozetit, Ishkënetës dhe Porto Romanos, duke kuptuar pak shqetësimet e këtyre banorëve. Përmes bisedave me ta, ne kemi mësuar që prej mëse rreth 30 vitesh, po themi, është një problem i trashëguar derdhja e ujrave të përdorura apo siç një rëndom si ujrat e zeza në kanalet bujqësore të këtyre zonave. Fatkeqësisht ato më pas derdhën në detin Adriatik dhe krijojnë një ndotje mjedisore. Tek video e parë ne do kemi, po themi, kemi realizuar dhe një njohje me situatën përmes rrëfimeve të mjekëve, hidrobiologëve, të cilët kanë rrëfyer dhe pasojat shëndetësore dhe mjedisore të kësaj ndotje. Në video e dytë do jetë e përkushtuar tek njohja e investimeve, pra sa është investuar nga Bashkia e Durrës, nga Ujësia e Kanalizimit të Durrës apo nga qeveria qendrore në këto zona për të mësuar pak këta persona, cilët qytetarë, të cilët paguajnë për të marrë shërbimin e largimit të ujrave të ndotura apo të ujit të pishëm, ai ofrohet realisht ky shërbim, se ne shohim që këto ujra të ndotura derdhen në kanal. Pra fokusi i dokumentarit dytë ky do jetë që ne të njihemi me nivelin e investimeve në këto zona dhe në dokumentarin e tretë ne do sjellim në mënyrë ekskluzive, unë besoj për herë të parë publikisht, të dhëna për nivelin e ndotjes në këto kanale, në kuadër të projektit të qytetarëve të Durrësit, aktor dhe faktor në vendimarrjen lokale që mbështeten nga Lëviz Albania, përmes matjeve shkencore që do realizojnë hidrobiologët, do njihemi me normat, pra me vlerat e ndotjes së ujrave të larjes në Porto Romano, kryesisht pra tek ujrat bregdetare ku ne mund të shohim se sa është ndotja. Aktivisti Geri Emiri tregon se banorët e këtyre zonave nuk e kanë kursyer ndihmën e tyre për realizimin e dokumentarit, duke nënvizuar se kjo është një çështje shëndetësore që ka kushtozuar jo pak jetën e këtij komuniteti. Zonat po shkojnë drejt shpopullimit si pasojë e këtij shqetësimi, deklaron Emiri. Banorët patjetër janë shumë të preokupuar, është një shqetësim i cili prek prej vitesh, bëhet fjalë për shëndetin, mbi të gjitha kjo është një çështje shëndetësore, pra nuk po kërkohen, po themi, investime me karakter luksos. Bëhet fjalë për rehabilitimin e një kanali që mbledh ujrat e zeza të këtyre zonave, biznese, banesa, çfarëdo lloj qofshin, që kalojnë përpara shtëpisë dhe në atë zonë nuk është se ka ardhur, po themi, pandemia dhe duhet të rish me maska, duhet të rish me maskë gjithkohon sepse nuk po themi aroma e ujrave të ndotura është shumë e rëndë. Pra janë nitrata, janë fosfate që çliron në ajër, një gjendje të lirë dhe krijojnë shumë shqetësime. Ne kemi mësuar nga banorët që ka lagje, familje që janë shpërngulur nga aty, nuk i rrisin dot fëmijët në atë lloj ambienti. Pra po themi po shpopullohet ajo zonë si pasojë e këtij shqetësimi. Kërkesa kryesore e këtij projekti është studimi, hartimi një masterplani dhe kryerja investimeve në këto zona me qëllim rehabilitimin dhe zgjidhjen e këtij shqetësimi serioz që shtrihet në tre zona të mëdha urbane. Kërkesa kryesore e projektit Qytetarët e Durrësit, aktor dhe faktor në vendimarrjen lokale është që pikë së pari të nisë studimi i asaj zone nga Bashkia e Durrës, nga Ujësia e Kanalizimit të Durrës, të hartohet një masterplan, të mësohet, po themi, se si është situata, si mund ndryhet për përmirësimin e rrjetit kanalizimeve, të merren masa për investime. Nuk që nga viti 2010 pothuajse nuk ka investime në kanalizime në ato zonë. Është komplet jashtë hartës investimeve. Ka nevojë që të nisi seriozisht që ajo zonë të rehabilitohet. Si do realizohen këto? Përmes video dokumentarëve që do sjellin situatën, peticioneve, matjeve shkencore, patjetër që do adresohet në Këshillin Bashkiak. Në Këshillin Bashkiak është kryeinxhinieri i ujësisë, është drejtuesi i ujësisë që janë pjesëtar të këtij Këshilli Bashkiak dhe ne urojmë shumë që të ketë një debat realisht publik për të mirën e qytetit, për të adresuar këtë shqetësim serioz për tre zonat më dhaja urbane. Kjo është zona Durrësit, Shkozeti, Ishkëneta, Porto Romano, është një pjesë e madhe e popullsisë që është vendosur në ato zona. Nuk bëhet fjalë për lagje, bëhet fjalë për besoj më shumë se gjysmën e banorëve Durrësit. Ky projekt ka qëllim kryesor të adresojë të pushteti vendor përmes aktivizimit qytetar problemin e derdhjes së ujrave të ndotura në kanalet e hapura bujqësore në zonën e Ishkënetës, Shkozetit dhe Porto Romanos, duke synuar edhe ndjekjen e çështjes në rrugë ligjore.